Dua të sjell një foto, në fakt dihet që misia jote me Robert Ndrenikën është shumë e rëndësishme, apo jo? Shumë e rëndësishme, shumë e bukur. Çfarë është për ty? Thjesht për ta parë, ndoshta ja këtë moment, sigurisht një nga ditëlindja e Darlit. A, në ditëlindjen e Darlit, sa bukur. Dhe Berti këtu ka ardhur vetëm për... vetëm për miqësinë që kemi, sepse ka qenë mbas operacionit, bypassit që ka bërë, edhe ishte në një moment në qikë kështu delikat për këtë. Për mua është një miqësi e vërtet, sepse nuk ka asë një bazë, asë interesi, asë njohje, asë farefisnore, thjesht është një miqësi e cila është formuar dhe është konsoliduar gjatë kohëve që kemi punuar me njëri tjetër. Na kanë gjitur shumë miqësia me njëri tjetër, e kemi dashur shumë njëri tjetërin. Na thuaj diçka nga karakteri Robert Ndrenikës, si ne nuk e dim. Se dil shumë pak në ekran, shumë pak jep intervista. Na zbulot diçka ti që e njeh më nga afër. Nga karakteri Berti. Që mund të zbulohet, po. Është një njeri i jashtëzakonshëm, është një njeri që ka qef gjatë gjithë kohës të bëj humor, është një njeri i rezervuar në kuptimin e mirë fjalës për të mos dalë ndoshta në televizionet ndryshme, sepse ma ka mësuar dhe mua këtë, se kur nuk ke çfarë thua, më mirë mos dil. Më thotë, oj pasere, kur nuk ke një gjë të re që të sjellësh edhe ti një gjë të re, është sepse bëhesh përsërit veten dhe normalisht. Megjithatë, Berti është, përveç të tjerave, është edhe shumë inteligjent, edhe gjatë kohës që rri me të, edhe mëson shumë për jetë, edhe mëson shumë për shumë gjëra. Një miqësi shumë e bukur. Një miqësi vërtet e bukur që her pas here edhe na është dashur që të heqim çik balt nga historitë shqiptare që ndodhin vazhdimisht, të heqim çik balt nga njëri tjetri, sepse nuk mund të hedhësh balt mbi njëri si ai. Është një aktor. Po jo, nuk është vetëm çështja që është ikon, por është edhe si njeri ikon, nuk është vetëm si aktor ikon. Megjithatë, ndodhë rëndom në Shqipëri.